Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në Sekrete VIP. Do të ndajmë së bashku disa nga lajmet më të klikuara, më të komentuara nga ju, të cilat kanë qarkulluar sot në rrjetet sociale. E nisim me Arber Hajdarin, i cili ka rrëfyer për jetën e tij bashkëshortore, por edhe për jetën si baba. Duket se e vogla e tij e pret ende pa mbaruar spektaklin, e pret që të vinë në shtëpi. Ai ka folur për sakrificat që bën, pasi duket se ky program i merr shumë kohë dhe shumë energji. E ndjekim materialin. Për të tretin vit të radhazi Arber Hajdarin e shohim në rolin e opinionistit në spektaklin televiziv Big Brother VIP Albania 3. Ditën e sotme ai është ftuar në Wake Up, ku është shprehur se angazhimi në këtë spektakël është shumë i vështirë, duke bërë që të mos kesh shumë kohë për familjen. E tani që është bërë edhe babai një vajzë, Arbri thotë se ka patur një lloj tundimi për të qenë pjesë në program. Hajdari shprehet se bashortja e tij dhe vajza në këto momente kanë shumë nevojë për prezencën e tij në shtëpi. Madi tregon se pas spektaklit vajza e vogël e pret gjithmonë zgjuar. Angazhimi në Big Brother VIP 3 është goxha i vështirë, kërkon një pjesë të mirë të kohës t'ia dedikosh këtij programi, jo vetëm kur je në transmetim, por edhe jashtë tij për të ndjekur situata, dinamikat, sidomos në Big që është 23 ditë, më duket si 3 ditë. Për shkak të dinamikave dhe debateve. Përpara se të pranoja ftesën si opinionist, kisha një lloj tundimi për të marr pjesë në një program të tillë, sepse të gjithë ata që janë bërë prindër, të duket sikur po fajsojnë veten. Për një pjesë të madhe të kohës që ti duhet të jesh larg familjes dhe bashortes, që për hir të së vërtetës ka vërtet nevojë për prezencën e burrit të saj në shtëpi. Vajzën e kam nga ato që nuk duan të flen, kështu që më pret pas spektaklit, ka thënë opinionisti i njohur. Fation Kuqari ka bërë një parashikim dhe teksa ka biseduar me Vesën, por edhe me një konkurent tjetër, me Albin, ka thënë se nëse parashikimi i ti nuk del, ai do ta lërë garën. Një lajm që ka qenë tepër i komentuar, tashmë kanë filluar të bëhen parashikimet, por edhe aleancat mes banorve të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. E ndjekim materialin për më detaj. Një vendim tepër i papritur ka ardhur së fundi nga një prej konkurentëve të Big Brother VIP 3, Fation Kuqarit. Gjatë një bisede të zhvilluar në oborë së bashku me Vesën dhe Albin, Fationi ka deklaruar se nëse fjalët që ai ka thënë nuk dalin ashtu në primin e së shtunës, ai do të lërë garën brenda shtëpisë. Nuk dua të prek njëri në burëri, se e di çfarë do të thotë ajo të prekësh, por unë i pash di e vlla, nuk duhet të nxitohesh me fjalët që thua. Edhe unë thash një fjalë, u betova për gjën më të shtrenjtë për mbesën time, dhe nëse nuk është ajo, unë të shtunën do të dal nga Big Brother, ka thënë Fationi. Megjithatë, gjithçka mbetet për tu parë. Endrik Belba, i cili tashmë u diskutua gjatë, jo vetëm përpara se të hynte, pasi ka dhënë një intervistë ku ka folur për marrëdhënien e tij me Sarën, një ndër konkurrentet, duket se ka qenë në qendër të vëmendjes edhe këto ditë, pasi ka folur për marrëdhënien me Sarën. Kanë folur të dy, kanë lënë pas gjithatë kohë, pra hatërmbetjet e kohës së kaluar, i kanë dhënë dorën njëri tjetrit dhe ka ardhur një rrëfim shumë i bukur. Ai ka deklaruar se partnerja e tij është në pritje të ëmbël, presin një vajzë dhe kështu ai do të bëhet për herë të dytë baba. E ndjekim. Endrik Belba është banori më i ri Big Brother VIP 3, i cili u bë pjesë në shtëpinë më të famshme vetëm pak ditë më parë. Ishlidhja që ai ka patur me një prej banoreve, me Sarën, e cila aktualisht është konkurrente e të njëjtit format, ka sjell vëmendje shumë të madhe tek Endriku dhe është përfolur shumë gjatë. Në mbrëmje, ai ka rrëfyer një moment shumë të ëmbël dhe të rëndësishëm për jetën e tij. Ai ka deklaruar se do të bëhet baba për herë të dytë, ku kësaj herë babai një vajze dhe ka treguar më shumë rreth përjetimeve dhe shtatzanis që partnerja e tij po kalon. E kam të vështirë situatën sepse ajo po përjeton një gjë shumë të madhe, se po presim një gocne në muajin e 5 dhe prandaj kam kërkuar dy astëk, sepse un Klean e mbaj gjithmonë kështu në krevat, dorën tek barku, se lëshoj asnjëherë dhe prandaj e mbaj astëkun, kështu sepse më duket sikur është ajo. Është shprehur Endriku. Një moment romantik midis Hedit dhe Romeos ka rrëmbyer vëmendjen tuaj në rrjetet sociale, një ndër çiftet më të komentuara, e shumë e shohin si çifti i vërtet brenda shtëpisë, e nëse ky Big Brother do të prodhojë një lidhje të vërtet, mund të jetë Romeo dhe Heidi. Ata kanë folur, janë përqafuar, madje kanë folur dhe për një dasëm të mundshme, pasi duket se pasi kanë parë atë dasëm, kanë imagjinuar veten e tyre. E ndjekim. Romeo dhe Heidi, si gjithmonë të distancuar nga pjesa tjetër e banorëve, kanë zhvilluar një bisedë pas dasmës tradicionale të organizuar nga Big Brother, ku çifti, që i tham po njëri tjetrit, ishte Meritoni dhe Ilnisa. Të ndarë në krevatet e tyre, Romeo teksa i hifte shikime të ëmbla, Heidi i tregon se gjatë kohës kur Meritoni dhe Ilnisa po martoheshin, ai kishte menduar se sa bukur do të dukeshin ata të dy në altar. Modeja aktori nuk nguron t'i tregoj Heidit se sa e rëndësishme është ajo për
se sa e rëndësishme është ajo për të në shtëpi. Heidi e ka pyetur se çfarë po mendonte dhe ai po thoshte, po mendoja se sa bukur do të ishte dikur ti atje lart në altar. Në anën tjetër ai e ka pyetur se çfarë mendon ajo dhe Heidi i është përgjigjur se nuk do t'ia thot, por i ka kërkuar ta përqafoj. Miq të dashur, këto ishin disa nga lajmet e pasdites, të cilat ishin më të pëlqyera dhe më të komentuara nga ju. Ne jemi në sekrete VIP-ash, si çdo ditë vim tek ju në ekranin e NTV televizion. Unë ju lë takimin e radhës nesër, deri atëherë, miru takofshim.